Ndonë se re në mosh, Lentjana lutaj nga Prishtina po shkëlqen në disa fusha të artit. Në 19 vjeçaria është pianiste, aktore, shkrimtare dhe modele. Ka publikuar një album muzikor e ka shkruar një libër me poezi. Thot se arrin të shprej vetën në secilin talent që ka, por muzika, përkatësish pianoja, mbetet fusha secilës i përkushtohet më së shumti. Si e vogël, jë marë me shumë aktivitete ndryshme, shtu që në kohën e ndaj për gjithçka, si për ushtrimet e pianos, si për modelizëm, si për libër që kam shkru gjithashtu edhe për aktrim i ndaj gjithmonë edhe i kam e orar, edhe mësime natyrisht që nuk i lë anash, por që unë kam, jem vazhdu më marrë me këto edhe nuk i jem dalë deri më tani, kështu që këto tjerat i kam më shumë si hobin, dërsa pianën e kam më shumë si profesionalizëm. Gishtat e saj janë të aftë të luajnë çdo melodi. Rjedh në këngë e ligjërime nga Vaqe Zela është kënga të cilën studentja e vitit të dytë në Fakultetin e Arteve, Dega Piano, më me qejf e interpreton. Pianiste, kam shkruar një libër, jam aktore, jam edhe modele, kam valzu në ansamblin ton, ndërsa kam shumë hobi edhe shumë sene që kam qenë i bërë dhe dhe i stash i kam realizu, po pse jo edhe gjona tjera që kam dëshirë me i realizu, po piano gjithmonë ka qenë ajo që unë nuk shkon ditë pa ushtru, edhe më duke të si një mangësin që se nuk ushtroj një dytë, ose vetë nuk e shoh një dytë faktën. Shtu që unë jam shumë e lidhë me piano dhe kam dëshirë që me vazhdu edhe më për para më të. Si e vogën ka përgjë shumë piano, ka qenë një instrument, ashtu që gjithmonë më ka tërhekë, që kur kemi shku me familje me pa një koncert, si të qka. Edhe zakonisht one kom përthojnë që okej, okay, po më përgjën si instrument, edhe po du me pas edhe në të ardhmen që nuk e kemi ditë. Edhe mamë më ka registru në shkollë fillore të muzikës në Prenk Jakov të në Prishtinë, edhe me profesorin Shënjet Adida Bujari për 8 vite kemi ushtruar, dhe kam qenë pjesë shumë koncerteve dhe shumë garave me të cilën e falenderoj shumë punën e saj, me të cilën e kom bo dhe patë nuk isha mujtë ndoshta me pas këtë instrument. Ndërsa në shkullë të mesme kam pas profesoresh Besiona të Shukaj, profesoresha ime me të cilën me të kom arrit një bo dy koncerte recitale, prej pandemis me të cilën veç të që thua demoralizuam, unë e mora një rrimë këmbje shumë të një me dy koncerte recitale, gjithashtu edhe atë falenderoj shumë për punën që ka bërë për 3 vite, ndërsa tash në fakultet jem duke ushtruar me profesoreshën Alberta Trone, një profesoresh me të cilën jemi duke punuar dhe gjithashtu duke marrë pjesë në për shumë koncerte, si që është edhe Chopin Piano Festi, që e falenderoj shumë edhe atë për punën që e bën tani. Thank you.
kam marrë pjesë në shumë koncerte vendore, me të cilën jam shpërblyer edhe në mirë njohje, diploma dhe çmime të ndryshme, por gjithashtu edhe ato ndërkombëtare me të cilën unë kam mund me shpreh më shumë veten si një pianiste. Gjithashtu kam pasur edhe shumë aktivitete tjera me të cilën nuk i kam lënë kur anash ose më gjithë më shkurt hobi. I kom pas edhe ato, po më shumë jem fokusu të e piano, të bëhem një pianiste, ndërsa çmimet me tregu drejtën, unë asë një herë nuk kam pas një çmim të parë në përgara, gjithmonë i kam të dyta ose të treta, po kjo nuk më ka ndalë asë një herë, sepse shë vetën që mëj më arritë dhe më shumë. Dhe po me këto mirë njëhe që i kom pas të gjithë dhe di me të cilën qëfar pune bëjë dhe qëfar pune e realizoj, kështu që mundura me jep maksimumin edhe më ushtru sa ma fort që me ndoj që një dit kam i arrit ato që du me bo. Pianistja së fundi ka lansuar edhe albumin e saj të parë, Pianistik, Hënëza, i cili përfshin disa interpretime me piano, 7 prej të cilave janë shqip. Paresha dhe rrjedhë në këngë ligjërime bëjnë pjesë në këtë album, të cilin thot se është duke e finalizuar edhe me disa videoklipe. Tarë si një pianiste, po më thiren edhe zakonisht edhe për evente ndryshme, për me mbajnë muzikë, paka shumë instrumentale me piano, dhe po më pëlqen shumë kjo muzika që po e përzgjidhin edhe që po e pëlqejnë. Ndërsa unë kam bërë edhe albumin tim të fundit me të cilën veçëm duke e finalizu me videoklipe ndryshme, por është vetëm instrumental, jo vokal, se shumica më pyetën që është pa këngë, po ka edhe album pianistik, edhe unë jam duke arritur me realizu, deri më tani i kemi 27 këngë, dy prej tyre janë shqip, me të cilën veç edhe i interpretova njërën të aranzhuar nga profesori Krishne Kaliçkaj dhe në këngë ligjërime dhe po besoj që kam ju pëlqy gjithve pse ju janë dy këngë që vendi jonë i donë dhe ne i donë. Lentjana Lutaj ka botuar librin e saj të parë me poezi, Melodia e një vajze. Thot se në të ardhmen do të kete dhe botime të tjera nga ajo. Gërshetimi i disa profesioneve artistike jep Lentjanes një perspektiv unike në sferën artistike të vendit.